Zonja Vdekje, mbretëreshë e fundit pa fron dhe pa kurorë, në lojën e jetës ajo vendos rregullin kryesor, pa asnjë vonesë, por me plan perfekt dhe koordinim, ajo është gati për skenë dhe për interpretim. Në spitalet tona, aty ku jeta jonë flaket, Zonja Vdekje vërdalliset dhe asnjëherë nuk plaket. Askush nuk shpëton nga gjumi i saj i zi, as ne pacientët, as ata që punojnë në mjekësi. Zonja Vdekje s'ka maskë, as doreza e as orar punëtori, nuk për lek e ndikim dhe as se kush është doktori. Nuk merr ryshfet, s'ka orar dhe s'bën përjashtime, ajo s'ka as diploma, as përparëse me emërime. Gjatë netëve të vona, kur spitali hesht dhe fle, ajo del në tarracë dhe pi një cigare me nge. Me ëndje sheh dritat e ambulancës dhe sirenën që starton. E dehur nga zia, Zonja Vdekje fillon edhe vallëzon. Troket me taka e veshur si nuse, me një buzëqeshje të ftohtë, por mikluese. Vallëzon butë mbi pluhur shprese të tretur, si shpirt i harruar prej kohësh i etur. Në altarin e jetës hedh parfumin e harrimit, ndonjëherë u flet njerëzve me zërin e shpëtimit. Ajo s'ka frikë nga koha, as nga zhurma e as nga sirena. Prania e saj shuan çdo frymë, pa fatura dhe pa dilema. Qesh Zonja Vdekje me spitalet tona komike, ku fjala shërim ka mbetur në ndonjë broshurë plastike. Qesh Zonja Vdekje me mjekët që për lek bëhen rreshtore, si kurvat që presin pagesën pasi kanë bërë gojë. Zonja Vdekje është si një vrymë në kohë që lë boshllëk pa fund, si një njeri që vdes dhe s'i gjendet emri kurrkund. Ajo e zbret harresën në kokë si kurorë, vjen si nuse e errësirës me lule në dorë, një artiste e heshtjes e veshur gjithnur, të vjedh shpirtin e s'të lë asnjë lule përmbi gur. Zonja Vdekje si dekor butësisht mban një buzëqeshje, që herë duket si ngushullim dhe herë si përqeshje, sepse ajo i harron fytyrat që njohu dje, si bisedat që bëhen sot nëpër kafene, harron emrat që me mall janë shkruar, që zemra jo, kurrë nuk i ka harruar, harron fjalët e ëmbla dhe ato të hidhura, si kujtime të vjetra në zemrat e lidhura, si kujtime të ngujuara në heshtje të thellë, si zëri i harresës që shkrumbohet në hell. Ajo harron ëndrrat e njerëzve që dridhen, a thua se jetët janë lodra që mund të vidhen? E po disa nuk e shohin me frikë, por e shohin si relaks. Në këtë botë kaq lodhëse, u duket si spaja pa taks. Se nëpër këtë lojë të errët dhe të ftohtë, ndonjëherë duhet të qeshim dhe ndonjëherë duhet të qajmë me lot. Sepse Zonja Vdekje, edhe pse vjen e paftuar, është më e sjellshme kur e pranojmë të gëzuar. Në faqen e fundit të librit kalimtar, Zonja Vdekje shënon se ne jemi thjesht udhëtarë. Zonja Vdekje, ndonëse fund ndonjëherë ngjan si shpëtim, me këta mjekë që kemi ne, ndonjëherë ajo vjen si bekim. Një paqe e fshehtë është në çdo largim, sepse mund të jetë një fund ose rifillim. Shkruajti dhe interpretoi unë.